kujt kush do të thot ku, qka po lyp këtu. Për 4 vite në radhë, 5 ditë në javë, une e kom përfundu punën në ora 4 në Telekom, kom marrë automobilin, se zakonisht ligjërata filloshin për neve që ishin të punësuar në 5 e gjysë deri në 10, 11, 12 natës. Për çdo ditë, do 5 ditë javë, unë kom punu pej Prishtinë. Në ato vite, ka qenë një entuziasm i jashtëzakonshëm. Salat ka qenë plot. Te ka qenë një risi për popullatën tonë, sepse kur kush asgjë ka ditë se çka është sporti karates. Ashtu siç janë mirënjohje të shumta që mbahen në shtëpi, të tilla janë edhe profesione të ndryshme që karakterizojnë Nazme Iberdemaj nga Peja. Ky i fundit për 40 vite punoi si teknik në Post Telekomin e Kosovës, pastaj pas pensionimit u bë avokat në moshën 68 vjeçare. Mirë po qysh si i ri, ishte vazhdimisht i angazhuar në sportin e mundjes, duke mos lënë asnjëherë anash adhurimin e madh ndaj bjeshkës. Por duke se gjithë këtë vullnet e mori nga rrugova e tij, aty ku lindi dhe jetoi deri në moshën 5 vjeçare. Ka qenë një jetë lehtë, një jetë e cila nuk ka pas ngarkesa, edhe pse të vezër, po nuk kem pas asnjë ngarkesë. Kryesorja jona ka qenë që lozim gjatë ditës kur kemi qenë tëna pjestarë, kur kemi filluar edhe shkollën atë rëdhë, mësimet i kem marrë për Shqipër, por nuk kem pas në një ngarkesë të tepruar. Atje kryesisht në natyrë, jeta e natyrë është e mrekullueshme dhe e kemi shfrytzuar maksimalisht. Kurse kur kem marrë në pej, këtu ka qenë krejt tjetër. Krejt një jetë tjetër, një dinamik tjetër e jetës, obligime tjera, dhe të thotë shkolla së pari, dhe të thotë prej klasës 5 deri në 8, këtu e kom kryer në shkollën ish Miladin Popovic, kanë qenë ato levizjet e përditshme, ka qenë ato përveç shkollës edhe angazhime tjera, fillestare, lojrat e ndryshme, sporte, aty këtu ka pagës si fëmi. Për profesionin që zgjodhi fillimisht si punën e parë në jetë, ishte dëshira e babait të tij të ndjerë. Baba im ka punuar në poshtë, për para poshtë telekomunikacion dhe si drejtim në pas shkollës fillore. Ka mendu që është drejtimi më i mirë që të vazhdojmë punën edhe ne në poshtë apo telekom dhe si fëmi në ka registru në Beograd në tërë shkolla e mesme të telekomunikacionit, ku e më registru unë dhe vllai madh Ganiu. Unë është një specifik cila dallon ndaj tjerëve. Unë kom qenë gjithnjë më i riu edhe në shkollë fillore po edhe atje. Në shkollën vetëm kom shku si 13 vjeçar e gjyms faktikisht, sepse në shkollë, në rrugovë atje, kur e kem fillu klasën e parë, unë kom insistu edhe pse 2 vjet më i ri se vllai madh, kom insistu që të shkoj edhe unë në shkollë, edhe pse 2 vite më i ri, dhe më ata ishin 7 vjeçar, kurse unë isha 5 vjeçar, por u inkorporova shpejt në atë fëshi, kështu që kom qenë që shkëllqyshëm në vazhdimësi. Dhe unë këtë trend i të qenit më i ri unë në klasë, ka vazhdo edhe në shkollën e mesme. Ndonë se në një kohë pak më të pazakon, shkollimin të regon se e përfundoj në Beograd, së bashku me vëllaun e ti. Gjatë shkollimit në Beograd, aty ka qenë krejtje tjetër. Kemi jetu në uqujke atërë internat, do një shtëpi e nxënësve, formës si kur ta që në shtëpi të studentëve. Të gjitha aty i kemë pas afer, fjetja, ushqimi krejtë, edhe shkolla ka qenë në një kuadër, në një rreth, do të thotë ka qenë një jetë kushtimisht ta quajmë e organizuar në një rreth për gjithë neve, për nxënës dhe për personelin cili punon të aty. Normal që në atë kohë nuk rrishim të gjithë të mbyllun, por u mërshim edhe me aktivitetet tjera jashtë shkollës, sepse aty në shkollë kemi pas gjitha kushtet, në më për jetesë dhe për marje me aktivitetet jashtë shkollore, si që është sporti konkret, dhe atje gjatë ati shkollimit dhe më në tre vjeçar, unë dhe vlojë madhë, kemi jem marë përveç se u mërshim me futbol të vogël si gjithë fëmi të rinia, atërë jem marë edhe me sporti e mundjes, në është ka qenë një sekcion i sportit e mundjes në shkollën tonë dhe vikë këtë trajneri në atë kohë, vikë e gjithë 3 herë një avë, ku kem ushtru, do të thotë 3 vite atje kem ushtru edhe krahas kësajna, krahas shkollimit edhe me sport.
Pas studimeve në vitin 1968 u bë pjesë e Post Telekomit në qytetin e Pejes ku punoj deri në pension. Viti ka qenë 1968 kur jam punësu, edhe e ka qenë puna e parë imja. Në fillim ka qenë kushtimisht ta quajmë vështirë se prap mosha ime rinore ka qenë e theksuar aty në krasi me punë që duhet të kryhen aty në Telekom, sepse ka pas edhe punë të vështira. Për para nuk ka qenë elektronikë, së kurse tash, për para ka pas tele, kablo, shtylla, të cilat të dasht, ne t'i regulojmë ato tele, kablo, po me gjitha të i kemë përbalu edhe ato, me kohë, pas absolvimit në shkollën në lartë, atërë dhe jemë bo një shef i një sektori të teknikëve të postës. Nazmi i Bërtemaj thot se dëshirën e babaj të plëcoj, por ëndra që i mbeti peng në rini, ishte më e madhe se asnjëherë pas pensionimit. Kur e kom kry shkolla mesme, ka qenë ideja, kom pas dëshirë gjithmonë të rështrej fakultetin juridikë dhe kom pas si ide, të ardhmen, ndërsta të jem avokat. Edhe, këtë ide, kom arrit të realizoj me një vones të konsiderushme në vite, por me gjithë të ja kom arrit të shumë pak kush ndoshta dhe mund të bëna të që ka kom bërë une. Në vitin pas këthimit atje, pas punëshimit, pas gjitha të tjërë punëve që i thashtë dhe maheret, gjithë një kom pas edhe shkollimin e matu tjeshe në dërmend dhe jo munduar që edhe të rele gjitha. Vitin 1979 e kom registrua Fakulteti Juridik në Prishtinë, edhe pse pjesa shkolla ime ka qenë teknike, dhe thotë kom qenë teknikit e rrungën telekomunikacionit, edhe o dasht të jepnim edhe provime plëtsuse për të registrua atë. Ja kom arrit krejt, i kom dhonë provimet, por edhe kom filluar edhe të mësoj edhe të shkoj ko pas koha në ligjërata, mirë po kushtet e asaj koha ishin krejt ndryshe dhe u detyrova të lë këtë punë me vështirësit e konsiderushme, mirë po nuk mund të ta vazhdoj. Por ideja që ta kryjë fakultetin juridik edhe të bëhem avokat, kushtimisht, ende ishte aty në e cilam gjithim trokit, si të thomë, në vetën time dhe këtë punë e vazhdova vitin 2005. Ti kthe studimeve në moshën 65 vjeçare për shumë njerëz ishte edhe çesharake, madje kritikoi vazhdimisht. Kush do të thotë ku, çka po lyp këtu? Do të thotë e kam vazhdu në fakultetin juridik të Universitetit Abër në Prishtinë, aty i kreva 4 vite, të më 2005-2009, dhe 2010-2012 e kreva dhe magistraturën në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Do të thotë ato parakushtet që lypshin për të realizuar ndëntime që dikur të punës e avokat ishi shumë afer. Gjatë shkollim, gjatë studimeve në Prishtinë, kryesisht mu gjithë kanë thirë profesor, sepse dalimin mosh ishte jashtëzakonshëm me studentat të cilët ishin aty, ata ishin të moshë së re, por kushtimisht ta quaj ato dhe aftësitë e mia që të koordinoj me gjithë, me gjithë i afer të kom arritë që të gjithë më respektojnë edhe unë i kom respektuar. A i kujton edhe momentet kur në shumë raste kolegët e ti student me ndonin si ishte profesor? Vetëm një si kvejës për thomë shkurt, se gjithë më thyrshin profesor, por edhe profesorat, edhe ata që sishin aty më thyrshin, u takojshim rrugës ata, o, të njatë prof, mirë dita prof, a i mune, prof aty, edhe që ka ndodhë një ditë, në amfiteatër ishte një punim seminarik që unë ndolla me prezentu para gjithë klasës tonë, aty ishin 50 vetë, edhe profesori i cili ishte mentori imi, a ishte ullur në rreshtin e parë, kurse unë isha në katedrë atje, dhe a një prej profesorve që më thirke profesor, e qeli derën, dhe kishte diçka punë aty me vëmë, ka pa mu, o, mirë dita profesor, punë e mbarë, edhe ditën e mirë profesor, u bëndë që unë e vërtet, nga profesor, anë vërtet, unë isha student. Ka qenë një mrekullika, kur shku aty na u shkaktu aty në mesin tonë edhe qeshëra, po ato qeshëra ishin shumë simpatiki, thash profesorit që li ushtu në profesor ta mora bukën, kërkoj falje, opinioni, rrethi për kërkon kështu, a e tha mirë, s'ka problem, në zmin regullasht, shkojmë tutje. Për 4 vite me radhë, ai tregon se si përfundoi punën në postë dhe pastaj vazhdonte në Prishtinë për studime.
Për 4 vite më radhë, 5 ditë në javë, une e kom përfundu punën në ora 4 në Telekom, kom marrë automobilin, se zakonisht ligjërata filloshin për neve që ishin të punësuan 5:30 deri në 10:11-12 natës. Për çdo ditë, do 5 ditë në javë, unë kom punu pej Prishtinë. Dhe u thosha me një knasi të veçantë, të tjerë më pyetshin ti a je normal, ti çfarë mosh e, çka po lyp, çka po don. Do të ka një qëllim, një ideal, të cilin shpresoj që të realizoj, po çka po të vyn ty, nuk i dihet, nevojitet. Vjen koha, ndoshta edhe nevojitet. Okej, edhe e krijova me një rezultat të jashtëzakonshëm krasi me tjerë se vërtet jam përkushtuar studimeve dhe bjen keq mu lavdu se kom qenë mesin e matë mirëve në krejtë universitet dhe kom kry me sukses edhe magistraturën në Tetov, ati u duke me shku çdo vikend sepse vikende u mbajshin ligjëratat, ja kom arrit që edhe ato ta kthejmë. Në momentin që u pensionua, Vesenaz me i Bërdemaj ishte afër diplomimit, ndonë se pas e presnin edhe shumë procedurat të tjera deri në pikë synimin e ti. Ishte afër koha e pensionimit, pas që pytët si e avokat, para se të dalë, do thonë une veç që i kësha përgadit vetën se çka baj une kur ta kryj punën, kur dalë në pension. Unë jëmë tip i cili këjtë jetën ka leviz, të thotë në punë, në sport, në beshëshri, me bjeshkatari, me gjithë. Çka baj une si pensionist, edhe ja kom duve, ja kom vu vetët atë qëllim që me kryj, edhe kur ti kryj fakultetin, pasaj magistraturën atje, bachelor edhe magistraturën atje, e kom u veti që pas pensionimit, me që dhe të mostrinë shtëpi, më së behet pensionist, çdo regull është aja proces natyror, se cili vjen gmosha është të bëhet pensionist, i bën kjetre, po e logaritë qa vetën dhe jam ashtë i tipi që nuk mujë në mendajt, nuk mujë në mendajt shtëpi, pa ndë një angazhim, pa një levizi, unë e kom sportin, por aja është trier një ave dhe vikende, por që ka bëjt këtë një tjerave dit, dhe ja kom arrit që të aja përvimi i rëshpërdencës, me herën e parë, kom dhonë, është fenomen se shumë rallë, kush ata që e kanë kryjë provimin e rëshpërdërinës e dinë, se sa fështirë është ajo, edhe shumë kush është habit, qka bërë, qyshë dhe ati, a lajk i dhonë, pare tja, dhe qka ki po, o, jo, bre njerëz, e kom dhonë me vërtet, kom qenë edhe aty shkëllqyshë, e kom kalu pa pikë problemit, testet me shkrim që i kem pas dhe pas taj testet, provimet me gojërësht që i kem dhonë, kom qenë i shkëllqyshëm gjithat dhe e kom marrat diplomen e dhënjes se provimit e jurisprudences. Në vitin 2019, zyrtarisht hap zyrën e ti ku vazhdon të punoj edhe sot në orar të plot prej 8 orash. Këto kom arrit dhe të thot prej vitit 2019, se u deshtë dërisa e kom bo praktiken, dërisa e kom bo kret, shku në aty pagës dhe vite, po me gjitha te, ja kom arrit, prej vitit 2019 e kom hapur zyren, aty punoj për çdo ditë, të më orari im është sikur se, që kom punu bi 40 vite në Telekom, unë e çdo ditë në ora 7 mëngjes, ngritem, përgaditna, shkojmë punë faktikisht, dhe pse jam pensionist, por unë e kom orarin, e kom vendin e punës. I kom rujt ato maradhën shëshërore me ish kolegët, shumë shpes më thëmë për çdo ditë s'pari e pijim kafen me ta, pas taj në ora 9 të shkojnë zyre, prej në orës 9 dhere në 4 duhet t'jem në zyre, por aty shpesh nuk jam nga rësue se jam i angazhuar, ose në prokurori, ose në gjykat, kur kem gjykime dihet që duhet pa tjetër t'jesh atje, dhe është një punë dinamike, një punë kushtimisht ta qujmë nuk ka punë më të mirë për pensionist këtë rastin tim, thojza pensionist e s'pe logaritmi e të pensionist, po punë e shkëllqyshme. Por historia ti nuk përfundon me kaq, sepse qysh në rini ka që një angazhua në sportin e mundjes, karates. Sportin kom praktikuar, apo e kom dash prej vëzhgjise hershme, si fëmi, se pari e marrë me mundje diku 3 vite me radhë, pas të e marrë me futbol aktiv, një moshën në 17 deri në 20 vjeqare, kurse pas asajna kom filluar me sporte e karates, do të vitin 1972,
Në vitin 1972 kam filluar domthonë zyrtarisht ushtrime të rregullta, sepse kontakt kom pas edhe më herët me këtë sport. Kontakt e para i kom pas në gjatë shkollimit të mesëm në Beograd, ku një instruktor japonez ka demonstruar në një prej salëve të Beograd, dhe aty e kom pas që ai sport më po mjosh, më kalon për shtypje dhe e kom filluar individualisht të ushtroj me shok jo në ndonjë klub dhe pastaj me ardhjën e Shemseddin Kelmendit me pej pas këthimit nga ku e ka kry shkollime lartë në Shkup, ai ka dëgjuar që une jo marë pagës me karate dhe me ka propozu që të hapim klubin e karates Partizani. Në atë kohë edhe kemë bërë hapjen dhe tutje janë zhvillimet në vazhdimësi. Drejten është krejta jo lidhët edhe me fizikusin e vetë njeri u qështë ka, por edhe me dëshirën dhe vullnetin. Unë i shohë shumë kolegë të mi, apo bashkëpushatarë të mi, thëtë, o, po lodhëna, nuk po më mesë, nuk po më mesë, që është ti po mundër. Dhe gjanë, se cili njeri që ka pak vullnet, ka pak dëshirë, mund të merët edhe me aktivitete sportive, mundet sepse është në mirën e tina, të mirën e shëndetin e tina, edhe posa që frisht ajo të mbanë në formë të vazhdushme dhe i ka që me dhe në këtë rast të punën e avokatit që 72 vjetë mbishupe, por ndimon shumë edhe në atlemi, sepse jam aktive dhe fizikisht. I Bërdema i kujton me nostalgji ku nisi sporti në qytetin e Pejës dhe entuziastin e madh të njerëzve që të jenë pjesë e ti. Për Kosovë po foli prej vitit timi 1970, kur klubi para, po sekcioni para i karates e hapur në Prishtinë, pas të e vahë 72 në Pejtë, që thash klubi karates Partizani dhe në Mitrovicë klubi karates Trepqa. Dhe mund këto jenë tri vendet, apo tri qendrët rajonale, ku edhe është fillet e karates në nivellit kosovarë. Në ato vite, ka qenë një entuziasm i jashtëzakonshëm. Salat ka qenë plotë. Të ka qenë një risi për populatën tonë, sepse kërkusha që e ka ditë se që ka sporti karates, deri sas në kampanje me kimonët barda, bile shumë rast të ka ndodhë, sepse ne përveç që ushtreshin dhe sala, kem shfrizu posaqisht në të pesë dhe rrethin i cili ne e ka ofru natyra dhe kem ushtru edhe jashtë, kur jashtë ambjente të salës, në për posaqisht në grykë të rrugohës në pjesën atyra, ti lartë, kem gahë me kimone, kem ushtrua dhe shumë njerëz janë këthy, kanë këshirë, qka ka ndodhë atje, kush janë këta. Edhe kanë thonë disa fjallë që nuk po i thëmë, këta kanë të përpasojmë, po me gjithat e ka qenë një risi, një mrekulli, ka qenë një vullnet, një entuziasm, edhe gjithë ne kemi spikë sparje, kemi kultivu shoshrivimin, kemi qenë të afërt njërë me tjetër, trajnerët me nëzëndës me trajnerë, dhe në kuadrët atë saj mirë sjeli, edhe ushtrimit kanë qenë të jashtëzakonshme. Puna e paloshme e bëri atë referin e parë në Shqiptari në vitin 1989, ku koha e dikushme të rinjë që sot e duan këtë sport, vazhdojnë të ndikojnë që të mos ndalet. Jam referi i parë ndërkombëtar për gjithë Shqiptarve, vitin 1989, dhe këmë dhëmë provim për refer të ndërkombëtar, dhe të të i kampionat evropian që është mbajt në Titograd, ish Titograd tash Podgoricë, aty jam shpallë edhe gjistarja, por referi mëj mirë i ri, i cili është hy në ato ujrat e referimit ndërkombëtar. Ai trend tonë ka vazhduar në vazhdimësi, deri edhe tanë jetu që jam referi ndërkombëtar dhe marë pjesë, referoj gjitha garat e mundshme që ekzistojnë, që mund të marrin pjesë në si Kosovë. Kjo është një prej atyre cili mund ban ende, dhe tri herë një javë ushtrojmë këtu, shtunë dhe dile apo zakonisht ka gara, është niveli në Kosovë, po edhe ka një gara nivel tërë rajonal, edhe mundohen që të marrin pjesë sa më shumë në ato gara, edhe kryesisht mundohen që të arrim në një rezultat, por edhe nëse nuk arrim në njëherë, shkojmë tutje, përmirësohem, mësojmë nga humbjet dhe vazhdojmë profitore. Mirë po, 72 vjeçari me gjithë këtë punë të pandalu në profesionet e ndryshme është edhe një adhuruesi madh i Bjeshkës, ku gjen frymëzimin për përditshmëritë e tij.
Vesh ka është një prej aktiviteteve të cilën thonë kom jashtë karates, është një mrekulli shpirtërore, një mrekulli e cilë ja përfojë gjithë se cilit të ri, apo të moshuar, sepse vetëm kur të dalësh në bjesh, kur të ecish i lirë, frymëzohesh e ketë hapur dhe horizontin e pamjes së dirisë, krijohet një energji jashtëzakonisht pozitive, pasaqërisht, kur i pushton majët e larta, lodhesh duke shkuar atje ndoshta ka njerë dhe vete në malkon, ku është tina vete në këtu, po kur të mërinë, pushton majën, është një mrekulli shpirtërore, fizike, një knasësie cila nuk matet me kur farparve, dhe të ta jëmë, ka shtimu që jëmë aktiv krejtë kohën dhe mundohna me promovu bjeshkatarin duke e potencuar që edhe femrat me marë pjesë, këtë rastune, e marë bashkortën time cila para 20-30 vjetë, ja pa përmend bjeshkën, kisha kalu keq, po tash ajo thot kur po shkojmë, në cilën ditë po shkojmë, në cilën maje po pushtojmë këtë vikend. Do thotë është një mrekulli shpirtëror, ju përfuroj gjithëve.